Mirëmish, do të ecim atë të shohim se çfarë po ndodh me politikën. Do të diskutojmë në studio me kolegen gazetar Gerola Hadhe. Gerola, shumë faleminderit që jemi ne. Mirë, pas Olta Gjaxhkës, duket se në pikpyetje është edhe mandati i deputetit tjetër të Partisë Socialiste, zotit Vullnet Sinaj, pam më herët mbledhjen e këshillit mandateve. Çfarë përcaktua në këtë mbledhje, Gerola? Dhe çfarë do ndodh me mandatin e zotit Sinaj? Zoti Sinaj zgjodhi që në këtë mbledhje të përfaqësohej vetë, pra pa pasur një avokat të pranishëm që mund të bënte mbrojtjen e tij në Këshillin për rregulloren e mandateve dhe imunitetin, sikurse mund të ketë ndodhur më herët. Dhe në përfundim të kësaj mbledhje kërkoi që të shtyhej për një moment të dytë në mënyrë që ai të njihej me të gjitha pretendimet e opozitës, të cilat janë të përfshira tek mocioni i depozituar në muajin gusht në kryesinë e kuvendit, ku Partia Demokratike pretendon se përmes 9 kompanive të tij deputeti socialist Vullnet Sinaj ka përfituar fonde nga pasuria e shtetit dhe pushtetit vendor, duke qenë kështu në kushtet e papajtueshmërisë së ushtrimit të funksionit të tij, dhe kështu demokratët kërkojnë që kjo çështje të dërgohet në gjykatën kushtetuese dhe të jetë trupa gjykuese ajo e cila të vendosë nëse zoti Sinaj duhet të hiqet mandati i deputetit apo jo. Nga ana tjetër, argumentet e tij të dhëna ditën e sotme në mbledhje ishin se një pjesë e mirë e buxhetit të pretenduar nga opozita në fakt është thjesht rimbursim i tatimit mbi fitim dhe tatimit mbi vlerën e shtuar, që është një e drejtë e çdo kompanie dhe çdo biznesi në Republikën e Shqipërisë. Ai theksoi se ka qenë pjesë e biznesit para se të futej në politikë, dhe ndër të tjera nënvizoi se rrogën e tij si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë e jep për bamirësi, dhe gjithashtu se një pjesë të aksioneve të veta ai ka transferuar para se të merrte detyrën si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Me këto argumente ai pretendon ndonë se nuk ndodhet në kushtet e papajtueshmërisë së ushtrimit të këtij funksioni. Megjithatë, do të pritet deri në përfundim të punimeve të këtij këshilli nëse do të dilet me një raport të përbashkët, por gjasat janë që të ketë dy raporte të ndryshme, pozita dhe opozita, që më pas do i kalojnë seancës plenare për të votuar nëse do të shkojë kjo çështje në gjykatën kushtetuese apo jo. Ndërkohë që në datën 12 shtator në seancë plenare ligjvënësit do të votojnë nëse mandati i deputetes tjetër socialist lista Olta Gjaxhka do të shkojë në gjykatën kushtetuese apo jo. Kjo është një çështje që prej 2 vitesh në fakt zvaritet nga kushtetuesja në parlament, dhe tashmë do të shihet se cili do të jetë qëndrimi i socialistëve. Zonja Balluku ka paralajmëruar se nuk ka asnjë ndryshim në qëndrimin e tyre ka arsyet çështje së zonjës Olta Gjaxhka, dhe se sipas tyre nuk ka papajtueshmëri në dhënien e statusit investitori strategjik të asociuar ndaj bashortit të saj Artan Gaçi. Ndërkohë, Gjora, flitet për 2 raste, por po themi mandati parlamentar për gjithë deputetët po shkon drejt fundit. Kësaj do të jetë më shumë një goditje simbolike në rast se ka heqet mandatit për ndonjërin prej të dyve, sesa më shumë efekt praktik. Si fillim, ligji për funksionimin e gjykatës kushtetuese thotë se çështjet për papajtueshmëri të mandatit të deputetit mund të shqyrtohen vetëm 6 muaj para përfundimit të mandatit normalisht. Pra, dhe kësaj nuk është se ka dhe shumë afat kohor për marrjen në shqyrtim nga gjykata kushtetuese të këtyre dy çështjeve, por përveç se është një simbolik e aksionit opozitar dhe një goditje kështu e këtyre dy deputetëve socialist, nga ana tjetër është edhe një mënyrë për të larguar nga lista të deputetëve dy emra të Partisë Socialiste, pasi nëse gjykata kushtetuese vendos që ka papajtueshmëri mandati tek ushtrimi i funksionit nga këta dy deputet, ata ndoshta nuk do të jenë në pjesë të listës së deputetëve që do të hartoj kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama për zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Kështu që do të ketë një kohë sot e lartë elektorale, politike, por edhe për karrierën e këtyre dy deputetëve, të cilët deri më tani kanë qenë komponent, sidomos zonja Gjaxhka, komponent i rëndësishëm i kësaj force politike. Ndërkohë, Gerola, do të pritet edhe asambleja e Partisë Socialiste apo jo? Cilat janë vendimet e rëndësishme që do të merren në të? Pritet që të mblidhet në datën 8 shtator, pra ditën e diel, do të mblidhet në qytetin e Durrësit, dhe në rendin e ditës është fjala e kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama dhe gjithashtu zgjedhja e organeve drejtuese. Pritet që asambleja e cila është zgjedhur në kongresin e datës 28 korik, pra antarët e rinj dhe të vjetër të asamblesë së Partisë Socialiste, në datën 8 shtator të votojnë për organe drejtuese, pra për kryesinë e kësaj force politike, dhe pikërisht ta emra që do një
kryesisë e kryesisë së Partisë Socialiste kanë edhe peshën më të madhe në drejtimin politik të 12 qarqeve të vendit sa i takon në fushatës për zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Pritet me kërshëri në fakt të dëgjohet fjala e kryesisë socialistit Edi Rama, pasi me shumë gjasa në pikërisht në këtë mbledhje do të caktohen drejtuesit politik të qarqeve, por edhe do të jepen mesazhet kryesore të tij sa i takon mënyrën se si do të jetë ecuria e Partisë Socialiste drejt zgjedhjeve parlamentare të 2025-s dhe cilat do të jenë mesazhet e tij kryesore. Gjithmonë është ai i cili ruan ekskluzivitetin e dhënjes së emrave apo lëvizjeve që bën qoftë në parti po ashtu edhe në qeveri, madje në kongres, nëse ju kujtohet edhe vetë persona të cilët lëvizën nga kabineti qeveritar thua se kishin informacion. Ministra ndoshta se dinin. Është e vërtetë. Kështu që është vetëm ekskluziviteti kryeministrit Edi Rama dhe ndaj nuk mund të japim më shumë detaje se cilët mund të jenë emrat që do të lëvizë. Megjithatë, përshtypja jote e gjerë është që mund të ketë lëvizje të rëndësishme të paktën nga ajo që përflitet, sepse deri në fund siç e the edhe ti është e pritshme në fakt që të ketë lëvizje, pasi gjithmonë para zgjedhjeve kryeministri Edi Rama bën një rifreskim të ekipit të tij politik dhe nuk mund të jetë ndryshe edhe në këto zgjedhje parlamentare. Ndryshimet në kabinet qeveritar, por edhe nga ana tjetër edhe hetimet e drejtësisë së re ndoshta japin disa sinjale paraprake për ndryshimet që mund të bëjë kryeministri Edi Rama dhe me të cilat do të shkojë drejt zgjedhjeve parlamentare të 2025-s. Dërgoj, Gjerda, kryeministri vazhdon të ketë po themi një mos prezencë në parlament, do tjetë edhe ky sezon i ri politik i fokusuar tek forumet ndërkombëtare, tek diplomacia, e kështu me radhë? Kryeministri Edi Rama në fakt vazhdon të mos jetë pjesë jo vetëm e punimeve parlamentare, por sipas statistikave dhe një pjesë e mirë mbledhjeve të qeverisë nuk i drejtohen më prej tij, por prej zëvendës kryeministres. Pra ka zgjedhur të jetë ndoshta i tërhequr sidomos nga punimet parlamentare, ka qenë një fjalim i tij më herët që ka paralajmëruar këtë vendim për të mos marrë pjesë në punimet parlamentare, për të mos u ballafaquar vetë drejt për drejt me opozitën, por për të lënë secilin nga ministrat e kabinetit qeveritar apo edhe deputetët që kanë përgjegjësi për dikasteret të caktuara të dalin dhe të japin llogari dhënje përpara deputetëve dhe qytetarëve për problematikat që ngrihen në kuvend. Pritet që po e njëjta strategji të ndiqet edhe gjatë këtij sesioni parlamentar nga ana e kryeministrit Edi Rama, pasi zihet pikërisht konferencat për mediat apo edhe tashmë që është fushata politike që të jetë pranë elektoratit dhe të mbajë fjalime atje, por gjithashtu edhe ka një agjendë ndërkombëtare që asnjëherë nuk e le pasdore, qoftë në forumet ndërkombëtare, por gjithashtu edhe në takime të rëndësishme të nivelit të lartë që zihet të përfaqësojë vetë Shqipërinë dhe jo ta delegojë ndoshta vetëm tek ministri i punëve të jashtme. Gjerë, ndërkohë çfarë tregoi seanca e parë e parlamentit? Ishte shpresdhënëse për muajt në vijim apo do të shohim të njëjtën klim të polarizuar deri në përballjen e ardhshme elektorale? Dhe së dyti, pavarësisht se klime duket sikur në periudha ku vëmendja e publikut nuk është shumë e madhe, ka dhe marrëveshje që kalojnë mes aktorëve të mëdhenj të politikës, kanë fjalën për PS-n dhe PD-n. Si shpjegohet diçka e tillë? Është padyshim pjesë e retorikës parlamentare që të kenë diskutime dhe që të kenë përballje pozita dhe opozita. Në seancën e parë